Nuk e ka Se kanë dhënë urdhën si ka funksionu, tash të marrim xhandarmërinë që është Drenicës. As prokuroria për Drenicën të bë. Kundër Drenicës atë po s'mund e bash. Se kundër Drenicës. S'ka me mujt me bë. Policia kundër Drenicës. Jepi burrë e Kosovës. Kundër Drenicës. Ajo është policia e Kosovës. Mos e ndaj Drenicën prej Kosovës. Po s'ka me bë. Drenica është Kosovë. Drenica është Kosovë. Mos e ndaj prej Kosovës. O zotëri. Mos e ndaj. A nive çka ka thosh aty te Aldinin. Shoja ka hap krejt zyrtar publik janë të LDK-së të PDK-së. I nderum. Që ke përsuani që e votoni. Se po përzin Që po, që që të jem të diskutu intervistën Na kem të fol për diçka tjetër. Na kem për diçka tjetër të fol. Avokat, ja, a pajtohesh që harxhon argumentet atje. Një speciale i ka çu me arrestu po. Sami Lushtakin zotëri. Është vendimi tyre. I kujna, i kujna. E policisë e prokurorisë. S'ko vendimi ty, i kanë rrek, po i qojnë në veri. Ku pedente? I qojnë në veri. Ku pedente? Po ka bre, ka, po, ku pedente? Ka informata. Kush kanë dëgjuar tjetër për këtë? Trege, kanë shku mediat, kanë shku po cilat media kanë shku, kanë shku media kanë shku. Ajo pretendimi që policia po niset për veri e po përfundon Skënderaj, ai ishte pak. Arben, kjo është kanë çuar ai ishte ekzagjeruar. Është informatë që ka pas Arsyeja pse e pyeta Kreshën është unë kam të njëjtat informacione, se ka pasur informacione që mund të ketë element të jashtëm të cilët do ta tensionojnë edhe më shumë, ta provokojnë edhe më shumë situatën. Komunikata e prokurorisë. Natyrisht që policia aty nuk e pyet pastaj as Xhelalin, as Albinin, as Samin edhe as Ganimetën. Edhe shkon e merr situatën në dorë. Ka pas bre, e din që ka pas debat tash përmes ministrit edhe e, komandantit njësisë speciale, Edi Shëmishi ka pas debat. Madje madje ka informata që.